Johana, nuk friksohesh as pak në këtë rrugë, apo? Jo, jam mësuar edhe natën mund vi rahat. Vërtet? Po. E po nuk ka gjerë prej në këndej? Jo, nuk ka, jo. Ari, a dali? Rall, Ka dalë ndonjëherë? Po. Vërtet edhe? Më shumë ka prej, kështu vogël, më dhe dalin edhe ka shpesh. Gje bile na dul një, për mes rrugës. Vërtet? Këndej, po. Jona, po ti qenë ke shumë vajzë mirë zgjuar. Faleminderit. Si mund të jetosh këtu në një fshat? Të ta them drejtën shumë qef është. Disa njerëz kanë frikë, po unë knaqem. E pëlqej dhe unë shumë të fshat. Sepse njerëzit e mirë dallohen që në fillim. Dhe një mikpritje ka që mirë në fshatin Gjirovice dhe në disa nga banorët e tjerë, vërtet në kalon një përshtypje shumë të madhe. Faleminderit. Mirë, po Dimri çfarë bën? Dimrit është tepërcisht rënd, sepse është fshat lart dhe është larg shumë prej qytetit, po normal duhet të kesh vetur të mirë që të mund të shkosh në gostivar shpesh për të bletë ushqime gjëra dhe për kafshët duhet të blesh taxhi, duhet të blesh bar, është shumë shtrenjtë, po ne prap sigurojmë për Dimrit. Si furnizoheni? Sepse nuk ishte as shitore në fshat. Shitore këtu s'ka, sepse gjithë fshati ka vetëm 6 banor dhe nuk kanë llogari fshatarët të bëjnë thona ku mund blejnë gjëra, sepse kush do blej aty vetëm 6 veta, kështu që bëra të kina shkrim deri në gostivar. Dhe ti do me thënë çdo ditë 2 herë në ditë e udhton të rrugë. Më shpesh. Sa kuaj ke? 7. 7 kuaj? Po. Nga i more gjitha të kuaj? Gjindën, ka plot. Mirë, po ti në shkollë? Shkoj në shkollë. Shkoj në shkollë në Simic, kam mësues të mrekullueshëm, ma shumë mësues ka se nxënës dhe në stop na mësojnë. Dhe tani mos më thuaj se në kamp udhton çdo ditë për fshat. Jo, na marrin mësuesët. Shkoni bashkë me mësuesin. Po, deri në Simic, pastaj na kthejnë te shkolla e Gjonovicës dhe kthejna në shtëpi me vllahun tim. Sa është e vështirë kjo për juve? Nuk është shumë e vështirë, po mundohemi të kalojmë. Më mirë këtu se të shkojmë deri në gostivar gjithmonë. Patjetër, dhe besoj se ju jeni një nxënës e shkëlqyer, apo? Jam, mendoj se jam, i kam gjithë pesa.